problematika ende e pambyllur, ndërtimi pa leje për qëllim fitimi, është një problematik që burimin e ka në lumin në radhë parë të drejtësisë. Ajo që ne po bëjmë, tregon krejt të kundërtën, që ne nuk jemi ata që prezumonte edhe pyetja juaj që ja jep një amer një këte jap një andej. Se po t'ishte kështu, ne bënim atë që kam bërë të tjerët për para. Bërim atë 8 milion euro, zoti kryeministri, njëti një person minut. Që i është sekuestruar shtetë nuk, nuk ka të tila fare, sepse nuk janë personat që marin euro, si që au tregoni ju njerëzve që duan t'ju dëgjojnë dhe fatkesisht edhe t'ju besojnë, po ka subjekte të cilat angazhohen në gara dhe marin atë që ju takon. Ndërkohë që, po ta përsëris, po të ishte kjo lidhje, ne bërim atë që kanë bërë tjerët përpara, i merrim ato kate për vete. Dhe s'kishim fare nevojë të hynim kësaj historie, po ne i hym këtij shtegu, sepse nuk kemi asnjë lidhje me këto. Dhe mua personalisht nuk ka ndërtues në Shqipëri, nuk ka biznesmen në Shqipëri që vjen dot model përpara dhe më thotë që 100 darkë e punës tij është në xhepat e mi. Nuk ka. Juve mund ta fantazoni, po ky nuk ekziston dhe nuk ka për të ekzistuar. Arsyet pse ky ekziston, s'ka për të ekzistuar, lidhen me gjëra të cilat unë nuk ja shpjegoj dot. Sepse po ti hyk ti shpjegimi, atëherë do duhet të largoheshit nga syri pikënat. Prokurorët e kanë lejuar. Zoti Rama, a kanë dhënë pa leje? Kush e ka lejuar? Mund ta dash shpjegimin tim dhe mos më pyet 100 herë këtë gjë. Edhe një herë tjetër, edhe një herë tjetër. Problematika e ndërtimit pa leje është një problematik e cila ka qenë të merri i këtij vendi. Sot është një problematik që ende ekziston për fatkeq, por është shumë herë më pak që do të thotë që është bërë një punë shumë e madhe për ta frenuar, por sidoqoftë deri tek metri i fundit i ndërtuar pa leje, për qëllim fitimi ne do të vazhdojmë të rezistojmë dhe do vazhdojmë të bëjmë punën tonë. Dhe me këtë vendim ju do të shikoni që këto metra katror do të merren nga shteti në një mënyrë ose në një mënyrë tjetër, dhe pasi të merren nga shteti do të përdoren për interes publik, dhe këtë nuk ka pasur se kush ta bëj. Dakord, dhe këtë mund ta bëj vetëm unë dhe mund ta bëj vetëm kjo partia këtu. Nuk ka pas kush ta bëj tjetër, sepse të tjerët i kanë rregulluar gjërat, kanë mbyllur syt në të gjitha nivelet, kjo s'ka pikë rëndësie. Unë flas për nivelin e qeverisë.